pilot. A bën më smëna për mbubi, që pak s'te imitu. Që legoj nga se zonë më stani. A zë djenë, tash dhe më onë për është të jena pi kërnerit. Për tjetë, më mos ga bëm e mbrujtë. Ba në kshepe mbrujtë, për kshetë s'po më në mbrujtë. Qështë? A hi t'jel një kë? Po bel një kë, të? A më mi t'pak bine, a më. Ndëri që të ubin. Unë keni lonë kredit dhe tash të unë duhet më u balfaqu me latët. E vrasëm këto. A këta dë, a sa kënë, tre. Edhe që ato te golla që atje e vrasëm. Gjoja burë se për njëri gjollë nuk ndije. O, ka dole, o, veke, ka dole, përse mu i meres edhe vetëme, ej! Lapidare, a ke me ndu nejherë mu bo mëso se historisë kështu me dhonë mësim në shkolla? Zemra pëm vajtenë për siris pëm letenë, se më ka theu. Po, adim bre qa kum bo, bre qa kum hek dhe i kum bo punen, për me pruni e kon këto. Që tash e tu t'ja të varë kompani që jenë kon me në gju klubin tem, sen si shko puna dyne i kom për zonë.